Armando Puka është njëri prej 10 të rinjve i cili është bërë pjesë e kursit të kodimit në Shkodër. Ai thotë se eksperiencën e parë në fushën e programimit e kishte 16 vjeç. Sot, disa vite më vonë, kur Agjencia Kombëtare e Punësimit dhe Aftësimit çeli këtë kurs, vendosi më një herë të bëj pjesë e tij. Për kursin më ka kallzu djali Aqës, se ai më ka inspiruar me fjalë me hin programim. Edhe e parë rastin që kisha, thosh, pa baj, pse mos më bë. Programimi është e armja, kështu që hina e bën programim. Programimin e kam vazhduar në moshën 16 vjeç, vazhdoj të mësoj më shumë. Të ardhmen e shes si programues. Po, të ardhmen veç fushën e programimit e kam mene. Admir Malaj monitoron mbarvajtjen e kodimit. Ai tregon rrisin e këtij kursi, i cili vjen si bashkëpunim mes qeverisë dhe dy kompanive duke kompensuar punëkërkuesin e papunë në mazën 50 dhe 100%. Jemi në Shkodër me programin e kodimit. Ky është një program mbarkombëtar ku qeveria shqiptare nëpërmjet agjencisë për punësim dhe aftësi mbështet çdo të ri, i cili ose të rret, i cili duan të mësojnë kodim dhe të kalojnë në karrierën e programuesit me bursa të pjesme apo të plota. Shkodër është një hap teknologjik, është një qendër ku të rrit të mësojnë dhe drejt për drejt të shkojnë në punësime të tyre të ardhshëm. Diferencën do e bëj sa ato do angazhohen dhe sa do kenë dëshirë që t'i futen kësaj karriere, e cila premton shumë. Sot puna si programues apo zhvilluesi, si quhet ndryshe, është puna që ka garanci më të madhe për të gjetur punë. Është edhe puna e cila në afat gjatë paguhet dhe më shumë. Kompania e cila ka ofruar bashkëpunim për kursin e programimit, synon që të rinjët më të mirë t'i punsoj pas përfundimit të kursit. Programimi shihet si çelësi i së ardhmes, jo vetëm sa i përket punësimit, por edhe planit afat gjatë drejt zhvillimit të shkencës kompjuterike.